Ministria e Bujqësisë ka çelur thirrjen për hapjen e fondeve të reja për skemën kombëtare të 2024-s. 1.5 miliard lek do të mund të përthithen nga fermerët shqiptar që do të zgjerojnë serat apo do të mbëlojnë pemën me rrjetat antibreshër. Por gjithashtu, përfitues do të jenë edhe ata bujqë që mbashtrojnë kafsh apo që duan të pajisen me mekanikë bujqësore. Nevoja financiare për këta fermer është tepër e madhe. Unë mendoj që këto masat përcaktuara tashmë në shtesën e re të kësaj VKM-je janë të nevojshme për të plotësuar filozofinë e skemës kombëtare të trajnimit në bujqësi. Por faktin që krahas mbështetjes së bizneseve ekzistuese bujqësore, ne na duhet të mbështesim edhe biznese të reja bujqësore dhe pikërisht mbështetja për investime në përndërtimin e serave të reja, përndërtimin e stabilimenteve të reja të marrëshimit të kafshëve dhe shpendëve, mbështetja për mekanikë bujqësore, që unë do ta konsideroja shumë të rëndësishme në fakt. Për faktin se ne përballemi sot në hapësirat rurale në Rusi me një lëvizje të brezit të ri dhe me një mungesë të përshtatshme apo të përkohshme të fuqisë punëtore dhe kjo fuqi punëtore është nevojshme të zvendësohet. Dhe cili është ai instrument që zvendësoi fuqinë punëtore pikërisht mekanika bujqësore? Por ky grant nuk është i mjaftueshëm në një kohë kur fermerët shqiptar tashmë nuk janë pjesë e programit i parë të Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, rënja e euros ka krijuar klim jo të mirë ekonomike për bujqësinë vendase. Fermerët janë përballur me problematika të tipit të mungesës së punojësve që për shkak të mungesës i është dashur që të rrisi pagën e punojësve gati dy fish. E njëjta skemë, le të themi, është edhe në përfundim të prodhimeve ku ato pikat e grumbullimit i marrin me çmime jo aq të larta, për të mos folur më pas për ato fermer që kanë objektiv që një pjesë mirë të produktit të tyre ta eksportojnë. Ne dimë shumë mirë që në çmimin e erës i ka sjellë fermerëve shqiptar një problematik ku i është dashur që të ulin çmimin për të qenë konkurues në vendet ku ato eksportojnë. Të gjitha këto pra bëjnë që bujqësia të ndodhet në një fazë delikate dhe kërkon që vetë qeveria dhe vetë Ministria e Bujqësisë të akordojë më tepër fonde. Fermerët do të kenë të drejtë të aplikojnë për këtë financim deri në javën e parë të nëntorit. Më pas do të jetë Ministria e Bujqësisë ajo që do të shpallë fituesit e këtij financimi.